ku është shumë e parahatshme me u ul. Me u ul në hekër të biciklës. Shal. Okej, okay, është sakt, po çfarë do lloj shali është sakt, po tjetër? Pllaka. Pllaka. A din çupi tokë të ftohtë. A mi a marrë si të sakë parë? Sa ka në tokë diska tjetër, jo vesë plaka. Shkojmë me nipin, nip? Hajde, shkoj. Ku është e pa përshtashme me ullë? Thera. Thera? Jo, vazhdojna me... Dhondrin? Dhondrin? Me ullë e pa përshtashme është... Përveç shaljave që tha si biciklës ose kujna do. Prahën. Jo, ba shumë prahën mirë, bot. Prahën, është bëj gol. Nep. Se e përgjigje, nep. Në asfalt. Ku? Në asfalt. Në asfalt. Qa ka në asfalt? Qa ka në asfalt, po dhe... Në asfalt po ngur. E, po ngur, qajë. Sa, ngur, edhe një përgjigje. Guru gjet, po, guru gjet, shal u gjet, edhe një, nip. Nuj. Nuj, mu uj, pa përstatë që më nuj. A që ka ullu sa të ndeti? Vondër. Kali. Kali. Jo. Në qaja shali ashtë në kali, që atë e hinsë, edhe kali ka shal. O, diçka që ullëm shpesh, kur ka kala blak në kur... Së përdi që minu. Vesh pak, më së më thuj që është ata kungjat në trotuar. Jo, jo. Si pështetet njëri ka jelë. Ava, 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 ava. O, ta shubu, shkartë koha dikujt për konvenon mullat të drejtë. Vazhdojna me nipën. Nip. Ku ullëm kur jena ka dablat? Po, është... Gurë. Shalë edhe dikon është pak si e pa përshtasme t'i ullësh, ama është e para hasme, është e pa përshtasme më ullë aty. Tha është. Ftoft është poshtë kur t'ullësh zakonisht. Para banesës, para mahalës. Shkallë? Shkallë, e sa, kush e tha? Shkallë, tha nipi. Nipi, dhondër, urime që e martu, ishala... Hey. U trashëgoheni, e shka njëta marë e mirë. Gjule, gjule, faleminderit. Qao, qao, vondrë. Një për rinë në lidhe, përshëndesim vondrë i Ball Night, ja? Po, po, një. Ball... Po... Qështë të njëpë? Mas lavatricës që e pa të asitut, tash ka konstitut. Po, tash prejtë, se halë, okjë. Tash të jopim detergentin. Aha, okej, okay, të nëbaut, ti përgjitë, sa ma shumë të jo rrisë për bli. Po, po, po. Tash këna me tajpë detergentin edhe zbutësin falas. Po presim lidhjen tjetër, alo? Alo?